Europa shtrëngon më tej kufizimet mes frikës për përhapjen e varianteve të reja të koronavirusit. Nga kjo ështëu, në Holandë hynë në fuqi shtetrrethimi prej orës 21 të mbrëmjes deri në 4:30 të mëngjesit. Të gjithë ata që do duan të dalin jashtë gjatë këtyre orëve, duhet të kenë arsye të rëndësishme pune, përfshirë një letër nga punëdhënësi tyre. Do të ketë gjithashtu përjashtime për rrethana emergjente për zhvillimin e funeraleve, proceseve gjyqësore apo shëtitjet e qenit. Fluturimet nga zonat që konsiderohen me rrezik të lartë do të ndalohen për të paktën një muaj. Edhe kryeqyteti norvegjez Oslo dhe zonat përreth do të jenë në masa më strikte pas shpërthimit të rasteve me variantin anglez të virusit. Dyqanet jo të domosdoshme do të mbyllen nga mesdita e së shtunës dhe nuk do të rihapen deri në të paktën një shkurt. Belgjika do të ndaloj udhëtimet turistike jashtë vendit në përpjekjen për të frenuar përhapjen e mutacioneve më të rrezikshme të virusit. Rregullat e reja do të jenë në fuqi nga java e ardhshme deri në mars. Nga e diela, Franca e bën të detyrueshëm testi negativ për të gjithë të ardhurit nga jashtë, ndërsa Britania e Madhe po konsideron ashpërsim të mëtejshëm të kufizimeve kufitare, përfshirë mundësinë e karantinimit në hotel të udhëtarve.